Një konflikt i ashpër mes një çifti afgan ka agravuar dhe ka bërë që gruaja të marrë thikën dhe të plagos bashkëjetuesin e saj. Ngjarja e rënd ka për protagonist dy të rinj nga Afganistani, që janë akomoduar në një hotel në Shëngjin të Lezhës. 26 vjeçarja, sipas policisë, ka plagosur me thikë bashkëjetuesin e saj, i cili është dërguar më njëherë në spital. Mësohet se 33 vjeçari ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që e reja është shoqëruar në komisariat për sqarimin e ngjarjes.